Presidenti Serbis Aleksandar Vučić në një prononcim për media nga Pekini ka përsëritur thirrjen për serbët e Kosovës që të nisin iniciativën për zgjedhjet në katër komunat veriore, në Mitrovicë në Veriut, Leposavić, Zveçan dhe Zubi Potok, për shkak të ndryshimit të rrethanave. Unë do të mbështes çdo vendim të serbëve në Kosovë, pasi më duhet të jem popullin tim kur është në vështirësi. Nuk po e detyroj askënd, as nuk jam pronar i jetës dhe të ardhmes së tyre, por mendoj se rrethanat kanë ndryshuar dhe ata duhet të mendojnë për zgjedhjet, ka thënë presidenti serb. Ai gjithashtu ka pretenduar se është i interesuar për vazhdimin e procesit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi nën kujdesin e Bashkimit Evropian, teksa dhe ka akuzuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në lidhje me siç ka vlerësuar ai mosgatishmërinë për të kthyer në tryezën e negociatave diplomatike në Bruksel. Albin Kurti nuk e ka dashur asnjëherë dialogun. Ne duam formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe dhe zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit janë nënshkruar gati 11 vite më parë. Kam frikë se nuk kemi bashkëbisedues për këtë, por dhe biseda më e keqe është më e mirë se mungesa e bisedave, ka thënë Vučići. Më 21 tetor përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Italisë, Francës do të shoqërojnë emisarin special të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak në takimet në Kosovë dhe Serbi, në një kohë kur tensionet mes palëve janë ngritur në nivele shpërthyese, posaçërisht pas sulmit të paramilitarëve serb ndaj policisë së Kosovës.